Ky shqiptar me dy vajza rumune bëni namin në Greqi. Midis arrestuarve janë dhe dy gra rumune dhe shqiptari Fation dhe Miri lindur në vitin 1989. Në këtë mënyrë, policia greke u kërkon qytetarve që të denoncojnë rastet e tjera të grabitjeve të tyre. Grupi kishte grabitur dhe mashtruar të moshuarit. Gjatë hetimeve në shtator të vitit 2018 në Katerini, dy gra duke vepruar së bashku grabitën një të moshuar 80 vjeçar duke përdorur ilaçe gjumi. Dhe më pas I grabitën dhe telefonin celular dhe shumën prej 6000 eurosh. Më pas ata u larguan me makinë ku I priste bashkëpunëtori tyre I riu shqiptar. Më pas 22 vjeçaria rumune me paratë vjedhura bleu një automjet, duke legalizuar të ardhurat e paligjshme. Gjithashtu 22 vjeçaria kishte arritur të merrte një 76 vjeçari grek shumën prej 9080 eurosh në harkun kohor të 2 vjetëve.